Për sotë? Ku ka dalë lumi nga shtratë? Mëram. Sot natë e kore tre. Tre gjysë mjesit. Ka bo dame? Dame ka bo, po në gjithë ke ujë, si kara, e, ka ka më shuji. O përmbytë shtëpijet, ose tokët. Shtëpia në ujë? Ja, shtëpia në ujë. Ka ja, kja vjerë e me, në ujë ashtë. Ka bo dame? Dame, materjal më manë, a shtëpijet jetë të zjerëgjit, një shukëtonë. Ka bo dame, bo. Po më busi? Busi, oh, busi. Kupit busi, mom, ke grun një kesh. Se ka arke për vidi? Për vidi ka arke, për shërkimin e bigëve. Ndëll shpesh? Herë në dy vjetë. Herë në dy, si mos shiot. Po, e, po se, por është shi, bjen, po se është shi, e mojnë rëzeva. Po se, po se mojnë rëzeva, nuk kina drita. Ma po arë shakoni kur s'ka uj, bjeri uj, Vjen shi e mushet një të rësarët, nuk përmytin. Vin nga robi këta. Ju ka bëta më kje përmytin? Po, pak po. Konkreti? Pak po. Atë natë, rëvnata në furtonës, në ka hinjë ujë menë për shëtë të cemë shi atë. Keni frikë? Këfi, kina, që të bëjmë? Ka më mytë. Dam, si s'ka bo dam, më pa është tongi uj, të në shpijet jenë përmyt. Ka hyrë në shpij? Jo, në shpij, jo, po, në uj jam. Ku ke shpij? Një to, në du përtej. Ka prezencë uj? Por. Po, busi? Ja, busi, s'kam të okun. Busi, e ka mytë më, zmat fjole, e punë, po. Nëllë shpesh? Sa herë këtë dimën? Janë hapë kanale? Kanale kanë përnumë, për s'kanë në që kanë me bo. S'ka ba e, s'kanë kur të bo më bo? Jo, s'ka, kur s'ka. Sa i ka kanë përnumë, bol, për në kanë që me bo, sa natyra. Qeshe, të shpistë, të brasë mërë.